Luhatja e temperaturave gjatë ditëve të fundit ka shtuar numrin e vizitave të fëmijëve që paraqiten me virozat të stinës në pediatrinë e Spitalit Rajonal të Shkodrës. Mjekja pediatre Manjola Shpori bën të ditur se janë rreth 100 vizita të cilat regjistrohen çdo ditë në pediatri. Situata me ndryshimin e temperaturave fillon të ndryshojnë dhe fëmijët shpeshherën e thona mes koleksion janë si barometër për ndryshimin e temperaturës. Dhe ndryshimi temperaturave, fillimi shirave, lagështirave janë kushte cilat fillojnë të nxjerrin më pa një mundshmëri tjetër krahasuar me atë të verës. Kështu që fillojnë problemet e rrugëve sipërme respiratore, tipi i rinofaringiteve, pra me hund, me rrufë, me djegje fytit, me koll, të cilat ngaherë mund komplikohen dhe kanë filluar të shfaqen laringitet dhe bronkiolitet. Shaja domethënë që kryesisht edhe këto të shkaktuar nga viroza, pra. Ka fluks që shkon deri në, domthonë në pediatri këtu mund shkojnë deri në 100 vizita në ditë ambulatore dhe specialiteteve sigurisht, domthonë kjo që ka një numër konsiderueshëm vizitash, por që janë situata jo të rënduara. Prindërit duhet të shmangin ambientet spitalore duke u konsultuar fillimisht me mjekun e familjes për çdo shqetësim që fëmia mund të shfaqë. E kam thënë dhe përsëris disa herë. Një infeksion i rrugëve sipërme respiratore është një situatë që prindi duhet me kalu vetë në shtëpi apo të konsultohet me mjekun e familjes. Nuk është domosdoshme që sapo fëmijët fillojnë pak hund, pak rrufë, pak temperaturë, 2-3 herë kohë dhe vinë direkte në spitalat, duhet menaxhohen fillimisht nga prindi, pra të menaxhohen të lirojnë hund, të japin sa më shumë lëngje fëmijës me pikë, të ajrosin ambientin dhe në varësi të gjendjes pastaj duhet konsultohen me mjekun e familjes, i cili në çështë gjykon se situata është e rënduar e nis për në spital. Për të shmangur përhapjen e virozës, pediatria i bën thirrje prindërve të mos i dërgojnë fëmijët të sëmur në qerë dhe kopshte apo shkolla. Dhe ajo që unë do të këshilloja është që fëmijën e smur mos e çoni në kopsht, në qerë dhe apo në shkollë. Fëmija i smur përveç se vetë në kopsht apo në qerë dhe nuk ka për të pas kujdesin e duhur, më falin edukatorët, më thonë nuk e diskutoj atë për kujdesin e tyre, matjen e temperaturës e merall, por ka me kenë një ambient ku mund të marrin edhe diçka tjetër, ai fëmi është burim rrezikut, infeksionit për fëmijët e tjerë. Një dhe e dyta, këto momente ai mund të marrin edhe një infeksion nga një fëmijë tjetër. Ai është me gastroenterit, ky tjetri është me viroz, me koll, me bronkiolit dhe mund të marrin infeksionet e njëri tjetrit. Virozat gripale gjatë kësaj periudhe janë mjaft të përhapura kryesisht tek fëmijët për shkak edhe të organizmit të dobët që kanë.